Klubi futbollit të femrave Dugazini është fituese turnejot në futboll të vogël me grup moshat U16 që mbajt për nder të 17 shkurtit ditës së pavarësisë së Kosovës. Dugazini e mposhti me rezultat 4-0 Ajvali në finalen e turnejot pavarësia që luajt në fushat e princit me bari sintetik. Skuadra nga Klina i shënoj nga 2 gola për se cilën pjesë, ndërkas të Ajvalia undëshkuan me të kojës 2 motrat Gashi, Egzona dhe Liridona që ishin ndërlejtarët më të daluara në këtë turne. Ndërkas kryetarja Komisionit për futbolin e femrave Vjolca Krasniqi ka të reguar për qëllimin e mbajtjes së këtij turneju dhe formimin e ligës për U16. Federata e futbolit edhe në vitet e kalume ka organizu turne me kategorinë e futbolit femrave, mirë po me grup mosha më të rituna. Kësaj radhe kemi bën një ndryshim me këtë grup mosh të rejtë, deri në 16 vjetë, me qëllimin që edhe të shënojmë festën e pavarësisë Republikës Kosovës, mirë po njëkohësisht këtë turne e shërben edhe për fillimin e organizimit të ligës së futbolit të femrave në këtë grup mosh. Andaj me këtë qëllim edhe kemi organizu këtë turne. Nga ana tjetër, kryetari i klubit Mitrovica Hajrullah Haxhiu e ka mirëpritur mbajtjen e një turneu të tillë. Një organizim i mirë, Federata e futbollit të Kosovës ka bënë hap mirë për shkak se ka filluar për ta formuar edhe ligën e futbollit femër për U16. Dhe kjo neve na ndihmon shumë për arsye se vajzat e reja nuk mundën me u korporuar me u inkuadruar në ekipin me vajzat pak më të që kanë cilësi më shumë, që kanë moshën pak më të shtyne. Edhe kjo është e mirë për zhvillimin e futbollit femër. Edhe ky turne është një ndihmëse e madhe para fillimit të ligës që do të jetë në dikun ka shtatorë. Njëra nga golashënueset e finales, njëherë është kapitene Dugazinit, Jennifer Pietri, u shpreh se është mjaft e kënaqur me këtë organizim të Federatës së Futbollit të Kosovës. Jam të kënaqur deri në maksimum, shpresojmë që të kemi organizime të tjera më shumë në këtë vit. Po i shënojmë 4 gola në Mitrovicën edhe gjithashtu edhe në Ajvalin, jam të kënaqur me këtë pjesëmarrje tonë. Ndërsa talenti Ajvalis Egzona Gashi arsyeton humbjen e klubit të saj në finale. Ishim s'mund, më mundum shumë që të fitojmë, po s'ja dollëm, si kishim edhe qas lejtore të mira. Ishim vetëm dy, kishim qa me bëma shumë, me mundësin të unë qas që e patëm. Dikush fiton, dikush up, s'ki qka bë. Vendin e tretë në këtë turne e zuri Mitrovica, ndërkas golashënuesja e vetme në gjysmë finale në luajtur ndaj Dugazinit, Fortesa Betullau, tha se kanë kaluar mjaft mirë me skuadra tjera. Kam e kënaqur mirë, organizimi është shumë i mirë, edhe vajzat gjithashtu kemi kaluar shumë mirë me to. Kemi pritë që të fitojmë normal pjesë turnejën e parë, po s'na deshti shumë edhe s'arre të mirë. Kujtojmë se fituesi i këtij turneu është përblyer me 300 euro nga Federata e Futbollit të Kosovës, ndërkaq vendi i dytë me 200 euro. Në këtë turne morën pjesë gjithsej 10 ekipe nga qytetet të ndryshme të Kosovës.